Goditja e krimit zgjedhor është një nga prioritetet që Partia Demokratike kërkon me ngulm në tryezën e reformës zgjedhore. Me anë të tre paketave me ndryshime ligjore, demokratët synojnë të ndajnë krimin nga politika dhe frenojnë në maksimum krimin zgjedhor. Sanksionet e demokratëve janë të fokusuara tek krijimi i një qeverie kujdestare, 100 ditë nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare dhe një drejtor policie të zgjedhur nga ministri teknik i brendshëm. Për të siguruar besimin e subjekteve zgjedhore në funksionimin e paanshëm të policisë së shtetit, përjashtimisht nga rregullat e parashikuara në nenin 13 të ligjit numër 108 fraksion 2014 për policinë e shtetit, i ndryshuar 100 ditë përpara datës së zgjedhjeve, ministri i brendshëm në qeverinë kujdestare të zgjedhjeve, i caktuar sipas përcaktimeve të bëra në ligjin për organizimin dhe funksionimin e Këshillit të Ministrave, emëron drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Demokratët në kërkesat e tyre për ndryshimet ligjore shkojnë deri tek pavlefshmëria e zgjedhjeve nëse konstatohen shkelje zgjedhore. Për ta mirë sankcionuar, opozita ka edhe një ndryshim i cili duket se është thelbësor për mbarvajtjen e procesit, denoncimi i qytetarëve. Për këtë ata kërkojnë që qytetarëve të ruhet anonimiteti dhe të inkurajohen për të denoncuar shkeljet që shohin. Sinjalizuesi gëzon të drejtën e konfidencialitetit gjatë procesit të sinjalizimit. Ruajtjen e konfidencialitetit të burimit të informacionit të sinjalizuesit, mbrojtjes kundër hakmarrjes, mbrojtjes në marrëdhënien e punësimit, mbrojtjes nga ndjekja penale për veprat penale të shpifjes, fyrjes apo kallëzimit të rem, mbrojtjes gjatë procesit penal të filluar para sinjalizimit, kur sinjalizuesi ka marrë pjesë në kryerjen e veprave penale zgjedhore. Demokratët në këto propozime kanë përfshirë edhe prokurorinë e përgjithshme, e cila duhet të ketë një rol më aktiv para dhe gjatë zgjedhjeve, ndërsa dy institucionet e reja, SPAK dhe BKH, të hetojnë konkretisht krimet zgjedhore në terren, ndërsa u besojnë kamerave të sigurisë, të cilat duhet vendosen në qendrat e votimit dhe ato duhet kenë një monitorim të dyfisht nga KQZ-ja dhe policia e shtetit. Këto propozime, por edhe të tjera që demokratët parashikojnë, do të diskutohen në tryezën e reformës zgjedhore, nga ku pritet të ketë pranim apo refuzim të tyre nga palët e përfshira, ku një aktor është edhe OSBE Odir.